Pasi ditë më parë ka njoftuar për themelimin e ndërmarrjes tregu në kuadër të së cilës do të integrohen edhe tregu i kafshëve, ai veturave dhe disa tregje të vogla në lagje të ndryshme në Gjilan, drejtori i Drejtorisë së Zhvillimit Ekonomik në këtë komunë Agim Zuzaku ka paralajmëruar mbajtjen e panairit tashmë tradicional për prodhuesit bujqësor vendor, për të cilin ka thënë se do të organizohet në bashkëpunim me organizatën gjermane GIZ. Sipas tij, panairi do të jetë një ditor dhe do të përmbyllet me darkën e lamës. Në panairi, i cili do të mbahet në fund të muajit të ardhshëm, mësohet se të gjithë prodhuesit bujqësor, përfshirë edhe ata nga komuna tjera të rajonit, do të u mundsohen hapësira të mjaftueshme për prezantimin, gjithsesi ekspozimin e produkteve të tyre. Në kuadër të bashkëpunimit me organizatën gjermane GIZ, ne do të hapim panairin në fund të muajit për prodhuesit vendor, të cilët prodhojnë produkte bujqësore, dhe do t'i në ka aprovu projekti që t'i kemi për para teatri dikun 15 shtande, ku prodhuesit vendor mund t'i ekspozojnë edhe produktet e tyre. Kjo do të filloj, do me thonë, me fillimin me përfundimin e majit, varësisht nga variaritetet të cilat janë bujqësore, që do të dalin, ndoshta do të filloj me drellzën, dhe do të përfundoj me darkën e lamës. Kjo do të jetë një treg ditor, ku të gjithë konsumuesit e produkteve vendore apo bio, ashtu si i themi, do të mund të shërbehen në qytetin e Gjilanit. Pasi ka bërë të ditur se ky panair tashmë ka krijuar fizionominë e tij dhe karakterin tradicional, drejtori i Drejtorisë së Zhvillimit Ekonomik ka njoftuar se të gjithë prodhuesit e regionit do të kenë mundësi të ekspozojnë produktet e tyre, ndërkohë që ka bërë të ditura dhe modalitetet e veçanta, të cilat këtë vit do ta përcjellin panairin, duke u transformuar në një treg të përkohshëm mobil. Panairi tani më është tradicional, domethënë është viti 4 që organizohet. Është i njëjtë, vetëm se si vjet do të ndryshoj modaliteti. Si vjet, po mendoj do të hapet si panair, mirë po do ta vazhdoj si treg në treg mobil, ashtu si themi për prodhuesit vendor, dhe ka karakterin regional, ku të gjitha komunat e vogla të cilat lidhen për rreth Gjilanit, të cilat kufizohen me komunën e Gjilanit, siç është Parteshi, Raniluku, Klokoti, do të kenë mundësinë edhe ata të ekspozojnë produktet e tyre. Tregu ditor apo panairi i paralajmëruar në Gjilan, sipas drejtorit të Drejtorisë së Zhvillimit Ekonomik, do të organizohet në harmoni të plot me nevojat e qytetarëve dhe kërkesat e prodhuesve, në funksion dhe me qëllim të ndihmës së këtyre të fundit, si prodhuesve bujqësor të komunës së Gjilanit, po ashtu edhe atyre të komunave tjera të rajonit.